Kryedemokrati Lulzim Basha është takuar ditën e sotme në Shkodër me disa drejtues të PD-s dhe ish deputet demokrat. Basha ka zhvilluar një takim me kryetaren e bashkisë së Shkodrës, Voltana Ademi, në zyren e saj pa praninë e medjave. Kryetari i PD-s në prononcimin për media tha se duhet hapur rruga e integrimit evropian, ndërsa deklaroi se nuk ka dialog mes tij dhe kryeministrit Edi Rama. Lideri demokrat u shpreh se zgjidhja politikës nuk do të vijë nga jashtë, duke konsideruar prioritet të PD-s. Basha tha se opozita ka përgjegjësinë të jap shqiptarëve zgjidhjen e kësaj krize, të cilët qeveria nuk mund ta bëjë. Çdo kryetar bashkisë në qarkun e Shkodrës ka lidhje kriminale ose rekorde kriminale. Çdo kandidat i Edi Ramës në procesin monist antikushtetues të 30 qershorit është me rekorde kriminale dhe këtë e dinë gjithë shkodranët, gjithë malësorët, gjithë banorët e Vaudejës, të Pukës. Nuk është përjashtim. Nuk është vetëm qarku i Shkodrës përjashtim. Kjo është një situatë që dominon gjithë vendit, janë me 10 kandidat të procesit kriminal të 30 qershorit, të cilët janë me rekorde kriminale. Përgjegjësitë e Partisë Demokratike dhe të opozitës tani janë për ta nxjerrë vendin nga kjo krizë e thellë. Siç e shihni, siç e dëgjoni, ky, siç e kuptoni, është një qëllim i cili nuk bashkon vetëm opozitën. Bashkon gjithë shqiptarët e ndershëm. Siç e pam me 30 qershor. Ndaj detyra jonë është që gjithë shqiptarëve të ndershëm, pavarësisht për bindjeve tyre politike, t'ju japim rrugën e daljes nga kjo krizë. Në veçanti, në çdo përpjekje tonë për të mundur antivlerat, që ditët e para të ndryshimit të vendit nga diktatura në demokraci, por kjo krizë nuk zgjidhet duke bërë viktimën apo duke parë nga qielli. Kjo krizë zgjidhet duke u bashkuar, duke marrë fatin tonë. Prioriteti ynë është të japim fund krizës politike. Vizita e Bashës vjen pa kohë, pasi ai ka zhvilluar në Durrës një takim me drejtues të partive të tjera opozitare.